Mes shqiptarëve të Tuzit ka nisur festa. Grupimi i partive shqiptare Malësia na Bashkon u renditi pari në zgjedhjet lokale. Megjithatë, shqiptarët siguruan 16 nga 32 vendet në Këshillin Komunal, një më pak se shumica e nevojshme për të zgjedhur kreun e komunës. Pritet që përfaqësuesi shqiptar i Partisë Demokratike të Malit të Zi të bashkojë votat me koalicionin fitues për të zgjedhur drejtuesin e ri të komunës. Nik Gjelosha është kandidati i propozuar nga koalicioni i tre partive shqiptare: Alternativa, Lidhja Demokratike dhe Unioni Demokratik. Përballë tyre ishin katër grupime politike, mes të cilëve edhe Partia Demokratike e Socialistëve të presidentit Milo Djukanovic. Procesi i votimit nisi në orën 7 dhe përfundoi në orën 20 të mbrëmjes. Raportohet se nga 11.900 zgjedhës morën pjesë në votime rreth 60% e tyre. Sipas drejtuesve të qendrave të votimit nuk ka pasur incidente. Në mbështetjet e koalicionit Malësia na Bashkon erdhën për të votuar edhe shumë shqiptar nga diaspora. Pas 62 vitesh u vendos që në shtatorin e 2018-s Tuzi të jetë njësi administrative lokale e pavarur nga Podgorica. Ky vendim është cilësuar si fitoria e parë e banorëve shqiptar, që përbëjnë rreth 70% të popullsisë dhe që e kërkonin këtë prej 3 dekadash.